Buçim në bu CHI. Bu CHI podcast. Në përditshmërinë e vet ka pengesa. Si shkoi udhëtimi, si fillim? Mirë, ishte pak udhëtim i gjatë, po përveç distancave që ka aty Amerika, këto takimet me diasporën nuk i programoi dot në kohë, se për shembull mund të jetë një orar 2 orë gjysmë, po gjithmonë kishte pyetje, debate, kishte çështje që doni të diskutonin mbrapa, pastaj mbrapa takimit të rinin gjithë secili kishte nga shqetësim, neve hapëm edhe disa kështu vende pune për të regjistruar, domethënë që të regjistrohej diaspora, edhe ato të vënonin edhe më shumë, sepse uleshim aty dhe regjistronim vetë qytetarët. Si funksionon këto? Regjistrohen vetë, jo si këta të tjerët që i marrin kodet e tjerat. I regjistrohen vetë, po duhet ulesh përpara kompjuterit, po për t'i nxitur më shumë. Se ca nga ato thoshin jo e provova, po nuk funksionoi, kështu që më shumë për t'i nxitur. Kemi njohur edhe ne me këto organizatat e tjera, domethënë që shumë njerëz nuk kanë nerva në fakt, e ke parasysh edhe nuk i futen deri në fund. Po jo të kërkon kontratën e qeras, jo një kontratë shtëpie, se të thotë kush adresa, përtojnë ato hajtë se bëjmë vonë edhe lën. Pikërisht, domethënë, edhe që është gjithë ajo punë, është gjuna të hidhet mundit dëm. Po takimi atje ishte politik, ishte në Washington? Po, disa takime, ishte kjo konferenca sigurisë që në fakt ishte niveli shumë të lartë këtë vit, pastaj takime me senatorë, me kongresmen, si gjithmonë. Si humbe fluturimi njëre para. Dje kishte një borë shumë të madhe kur u nisëm neve. Edhe u shty njëri, pastaj nuk u kap dot tjetri. E kuptoj. Ishte i suksesshëm? Ishte produktiv? Ishte shumë pozitiv edhe produktiv, megjithëse fokusi kryesor kohë të fundit është fushata këtu, domethënë u përpoqja që ta përdor edhe me pjesën e diasporës atje, me idenë e kontakteve me diasporën, dhe diaspora shqiptare e Amerikës është e përmalluar për diskutuar. Ngren shqetësime që lidhen jo vetëm me aktualitetin politik, pjesa më e madhe kanë gjëra që lidhen me antikomunizmin, me të përndjekurit politik, me pronat, ngren gjëra parimore, domethënë jo gjëra të vogla të diskutimit të momentit ose shqetësimet momentit. Po sepse ata janë dhe më të hershëm si diasporë, plus që kanë edhe barrat e tjera, plus që edhe kjo pjesa e antikomunizmit në fakt nuk është edhe aq demode. Vazhdon të na ndjeki fatkeqësisht. Për mua është temë shumë e rëndësishme, duke qenë se jam nga familja përndjekur, po këtu në Shqipëri është një temë që të rinjve nuk i thot gjë. Kushdo që ka lind pas 90-s, u bën 34 vjeç ato që kanë lind pas 90-s, që ndoshta se kanë përjetuar, i duket e largët. 18 vjeçarët nëpër shkolla nuk e mësojnë, kështu që duket sikur është e largët, ndërkohë që atje edhe të rinjt që jetojnë, duke qenë se në familje ndoshta jetojnë pak më të izoluar, domethënë jo shumë të integruar atje, dhe të rinjt të mësuar me idetë antikomuniste, me përndjekjen, me pronat, diskutojnë gjëra më shumë parimore atje, ndërkohë që këtu paga, pensioni, gjërat mbijetesës, domethënë shqetësimet janë të ndryshme, prioritetet janë të ndryshme. Edhe të dyja në fakt janë fatkeqësi e madhe, por si fillim të nderuar miq Buçi Podcast, ne filluam bisedën me gjërat e përditshme. Për ju Jorida Tabako, Jorida, shumë faleminderit që mbas këtij udhëtimi gjatë gjete kohën për të biseduar me mua sot në Buçi Podcast për qefin tonë dhe të gjithë atyre që kanë interes për të dëgjuar ndonjë gjë tek tu. Ndryshe nga çfarë qarkullon lart e poshtë. Faleminderit ti, ishte kënaqësi në fakt për të bërë edhe një bisedë me podcast, meqense podcastet sot janë bërë pak më të thjeshta edhe për të bërë biseduar, edhe nuk janë edhe shumë formale. Ka disa kohë që e lam bashkë që ta bënim këtë podcast, por nga që unë udhtova nuk u krijua mundësia, dhe më në fund ja ku jemi. Më bëhet shumë qefit. Për të krijuar një herë një ambient pak më familjar, unë doja ta nisja me një përfytyrim. Jemi në vitin 1997. Jorida Tabako është 18 vjeç. Në mos gabohem. Do kisha shumë dëshirë që për kënaqësinë time dhe të dëgjuesve të na bëjë një autobiografi të vogël se çfarë ndodhi nga mosha 18 vjeçare në vitin 1997 deri më sot. Të vogël. Të vogël në thonjza. Jemi në podcast, nuk kemi hapësirë. Viti 1997 nuk ka qenë vit i lehtë për Shqipërinë. Unë kam qenë në vitin e 3 në gjimnaz, jam futur 7 vjeç në shkollë dhe isha
pak muaj më e madhe se moshatarët e mi, ndërkohë që votova për herë të parë në vitin 1997, zgjedhjet ishin me 29 qershor, shkuan dhe në balotazh dhe ishte viti që unë votova, pak më përpara se gjithë moshatarët. Ka qenë ai viti i tretë i gjimnazit shumë i çuditshëm, me pak mësim, me shumë bojkotime mësimi, protesta, ka qenë viti piramidave, me shumë kohë të kaluar në fakt jo brenda klasave, ka qenë dhe një periudhë në fakt ku shkollat edhe ishin mbyllur, ndërkohë që unë kam lidhur aktivitetin tim politik me Partinë Demokratike që në atë vit edhe më përpara, sepse kam qenë pjesë e strukturave dhe përformimin që kam pasur, po edhe familjen, duke qenë se kam pasur të përndjekur, se me qenë se nisëm me diskutimin e të përndjekurve, ka qenë diskutimi i përditshëm i bisedave tona familjare. Në vitin 1998 unë kam përfunduar shkollën Sami Frashëri, kam përfunduar me rezultate shumë të mira dhe kam filluar po në të njëjtën vit ekonomikun. Doja që të studioja për juridik, them drejtën, por në atë vit neve bëm një konkurs që quhej gjyqi imitues. Dhe në këtë konkurs ishim nga vitet e katërta, shumë kolegë, miq, shok, klasave paralele, dhe në finalet konkursit nga gjithë gjimnazet e Tiranës dolën dy ekipe të Sami Frashërit, të cilët njëri doli në vend parë, njëri doli në vend dytë. Ekipi im doli në vend të dytë dhe unë nuk pata më besim nga sistemi. Thash nuk ka drejtësi, thash, aty kishte prokuror, gjyqtar real, do me thënë, se gjithë gjyqi bëhej si, megjithëse ishte gjyqi imitues, ishte gjyq real, por që më ndikoi mua që të mos vazhdoja për juridik dhe të ndiqja studimet që IMM kishte lënë për gjysmë, ekonomikun, sepse asaj nuk i kishte dalë drejta e studimit më parë dhe i nisi më vonë ekonomikun, dhe me thënë të drejtë nuk më shkoi dhe aq keq, jam e kënaqur. Përfundova në vitin 2002 ekonomikun, ndërkohë kur kam qenë studente kam punuar në një projekt në universitet, një projekt atëherë të zyrës masterit lidhur me Universitetin e Nebraskës, kur përfundova fillova pedagoge në fakultet, po njëkohësisht vazhdova menaxhere e këtij projekti dhe kam bërë disa studime, specializime pas universitare, kam përfunduar masterin në Angli, një pjesë doktoraturës atje researchin, dhe jam rikthyer përfundimisht mbas vitit 2005 për të vazhduar si pedagoge në fakultet. Në vitin 2009 kam përfunduar doktoraturën dhe atëherë kam filluar dhe angazhimin tim publik politik në 2009, sepse kam qenë angazhuar në politik, po jo publikisht, kam qenë pjesë e strukturave të partisë dhe këtë angazhime fillova si zëvendësministre e integrimit për 2 vite, më pas kam qenë 2 vite zëvendës kryetare e Bashkisë Tiranë dhe pastaj deputete e Partisë Demokratike nga viti 2013 në opozit. Mandatin e parë kam qenë deputete e thjesht, më pas kam qenë zëvendës kryetare e Komisionit Ekonomisë, ndërkohë që sot në këtë mandat jam kryetare e Komisionit Çështjeve Europiane. Tani ti marrim gjërat pak me radhë. Dhe kjo është për karrierën, sepse ndërkohë që në vitin 2007 jam martuar, jam bërë me 2 vajza në vitin 2017 dhe me një djalë në vitin 2019. Të rrojnë dhe të kesh një jetë gjatë. Ju uroj gjithë mirat në atë drejtim. Tani, studente le të themi ekselente, siç e themi edhe ne brezeri sot. Domethënë, edhe pse nuk ishte zgjedhja e parë, më hamën që pas një farë kohe edhe u dashurove me atë që nuk po e diskutoj kompetencën dhe ekspertizën në fushë. Thënë kjo, dua një mendim sa më objektiv se si e mendon ti personalisht çfarë ndodhi në fakt në 1997. Kam qenë shumë e vogël për ta perceptuar, ndërkohë që pasojat dukeshin dramatike. Po ishte një skem piramidale që unë mendoj që edhe mund të ishte parandaluar, edhe ishte paralajmëruar. Ka vende tjera të cilat në periudhën pas komunizmit e kanë kaluar jo në mënyrë kaq dramatike sa Shqipëria. Ka vende tjera si Italia që e kanë perfeksionuar, se skema vjen nga Italia, quhet Ponzi scheme atje. Dhe mendoj që ndoshta neve, duke qenë se mbas 90-s kemi qenë vend shumë i izoluar.
Dhe mbas 90-s të gjitha gjërat erdhen me shumë vrull. Edhe kjo pjesë erdhi me shumë vrull. Ndërkohë që kapitalizmi të mëson që asgjë nuk falet, edhe asgjë nuk merret kështu kaq lirë, dhe besoj që qoftë do kishim pasur një kalim tjetër nga komunizmi në një ekonomi tregu, besoj që gjërat do ishin zhvilluar ndryshe. Unë para se të bisedonin së bashku, normalisht mblodha edhe disa pyetje nga miqtë e mi, sepse gjithë ideja e podcastit është miksimi atyre që thamë më përpara. Gjithmonë njerëzit kanë pyetje të parimore në fillim, domethënë unë kam vërej që sa më e lartë jetë mirëqenia e individit, aq më shumë pyetje parimore ka. Të paktën ne që jemi emigrant të vonshëm. Domethënë, po jo vetëm kjo, po edhe domethënë ti kur i ket plotësuar ato nevojat, ajo piramida Maslow aty na thot, kur i ket plotësuar nevojat jetësore, ti fillon edhe interesohesh për nevojat nivelit më të lartë. Domethënë fillon interesohesh së pari për, nuk e di, sigurinë, pastaj për familjen, pastaj për çështjet që cilat janë më parimore për komunitetin, pastaj çështje të përgjithshme, kështu që besoj që është normale që me kalimi nga një stat ke tjetri zgjerohet pak edhe fokusi dhe gama e çështjeve. Në një pyetje relativisht parimore, që në fakt është pyetje e fortë. Një lider i cili për një arsye apo për një tjetër nuk ka rëndësi nëse ishte thjesht mungesë aftësie për të parë atë lloj degradimi të sistemit piramidal, ose siç e thonë një pjesë tjetër që ishte palë, pak rëndësi ka se cila ishte arsyeja, duke kaluar në atë gjendje shtetit, domethënë. Përse një i ri sot duhet të besoj që i njëjti individ është i aftë të ndryshojë çfarëdo lloj gjëje kur ka bërë një gabim të jetë fatal? Shiko, ka 3 momente të cilat unë besoj që Partia Demokratike është normale të gabosh. Edhe të kesh faj. Mendoj që nuk është normale që të mos ndryshohesh, të përmirësohesh, pastaj atëherë nuk ka qenë as fajs gabim, atëherë është dëm. Dhe mendoj që 3 momente Partia Demokratike nuk i ka menaxhuar si duhet, po është përgjegjëse për 3 gjëra në periudha të ndryshme kohore. 1997, që mendoj që mund të ishte menaxhuar ndryshe dhe për këtë kjo është njohur edhe publikisht. Mendoj çështja pronave. Partia Demokratike është përgjegjëse për situatën e pronave, të cilat sot, mbas 34 viteve, ne akoma vazhdojmë premtojmë politikanët pronat e kej Zoti, dhe mendoj që ligji 7501 është strumbullari i të gjithë situatës, dhe unë për këtë kam kërkuar ndjes, në fakt, duke qenë se vi dhe një familje pronare, kam kërkuar ndjes, në fakt, sepse është diçka që mundet të ishte zgjidhur, sepse ka pasur 2 herë mundësinë Partia Demokratike të ishte në qeverisje, dhe çështja e përndjekurve politik. Fatkeqësisht sot, nëse flasim mbas 34 vitesh, ka kaluar në brezën e tretë përndjekurve politik. Ka shumë pak nga ato që kanë vuajtur vetë burgun. Ka shumë pak nga ato që kanë vuajtur vetë parë. Dhe kur flasim për të përndjekurit politik, dhe akoma themi që do shpërblejmë vitet e burgimit, imagjino domethënë se çfarë premtimi pa mbajtur është në kohë. Dhe të treja çështjet janë ndryshe parimore, formuese për të djathtën. Edhe pronat, liria pronës, edhe çështjet e të përndjekurve, po edhe çështjet e organizimit të tregut të ekonomisë së lirë. Dhe besoj që Partia Demokratike pati mundësinë në 2005 të qeveriste. Dhe nuk besoj që ka pasur mandat më të mirë Shqipëria në 34 vite se 2005-2009. Dhe tregoi që mund ta bënte ndryshe. Dhe tregoi që dinte ta bënte ndryshe. Prandaj po të them që normale është bësh faje, të gabosh, po problemi është kur ti nuk reflekton, kur këto faje pastaj kthehen në dëme për Shqipërinë. Kur këto kthehen në pasojë të është normale të bësh gabime, por domethënë është një gjëm shumë e madhe, le të themi, kur humbasin të gjitha kursimet e jetës, por edhe më shumë një masë e madhe. Nuk diskutohet që kur vjen punat e shtëpia, te familja, te pronat, tek djersat, tek gjaku, sigurisht që është pasojë shkatruese, edhe ka qenë pasojë shkatruese për shumë familje shqiptare. Po besoj që ajo periudha që vështirë që kaloi për Partia Demokratike arriti që në 2005, dhe për këtë ta përdora si krahasim, arriti që në 2005 t'i bëjë gjërat shumë më mirë dhe shumë më ndryshe për sa i përket ekonomisë. Më thëmë kemi shpresë akoma, edhe për sot. Në vitin 2011 ke qenë nën kryetare e Bashkisë së Tiranës. Mund më thuash të lutem një nga gabimet më të mëdha që keni bërë dhe një nga gjërat më të mira që keni bërë? Kurdo që vjen pushtet, mendon që historia fillon me ato.
dhe ti përpiqesh që nga zero ti sheshosh çdo gjë që ka ndodhur dhe pastaj të harxosh një vit kohë të merresh me kundërshtarin, që ato bën këtë dhe ato kishin këto gabime dhe pastaj të fillosh të bësh edhe një vit kohë që të planifikosh gjërat që do bësh. Dhe asnjë nga punët nuk pati duk, për shembull Pazari i Ri, Kalaja e Tiranës, Bulevardi i Ri, ishin fondet gjitha që u gjetën me donatorë, se imagjinoj që të fillosh një gjë nga scratch, nga zero. Dhe unë mendoj që institucionet shqiptare duhet të kenë një memorie historike, që të ndërtojnë, sigurisht vizionin ndryshojnë, politika ndryshojnë, njerëzit, administratorët ndryshojnë, po duhet të ketë një memorie historike, nuk mund të niset gjithmonë nga zero, plani urbanistik të bëhet një herë në 4 vite. Politika taksave të sheshohet, të bëhet zero gjithmonë sa herë që ndryshojnë qeverisja. Sot Gjermania, me qenë se jetojnë në Gjermani, Gjermania nuk luajnë ato me një politikë shumë të madhe taksash. Nuk vjen një forcë politike dhe t'i bëjnë 9% dhe forca tjetër politike t'i çojë 30%. Ato kanë një bazë të qëndrueshme dhe lëvizet pastaj sigurisht me përfitimet, me mbështetjen, me gjëra të cilat e ndryshojnë nga njëra tjetra forcat politike, por nuk ndryshojnë në thelb gjithë shtetin. Dhe unë mendoj që ky ishte gabimi i parë, që nuk kishte asnjë bazë mbi cilën të ngrihesh edhe të filloje diçka, dhe besoj që një nga elementët më pozitiv, me qenë se lidhej edhe me atë që unë ndiqja dhe mbështesja, lidhej me reformimin e bizneseve të vogla dhe me sektorin e bizneseve të vogla. Reformimi gjithë procedurave, heqja e gjithë taksa e licencave nga 60 u bën në 5, thjeshtëzimi në praktikë i të gjitha elementeve që lidhen me pjesën lokale të bizneseve të vogla. Dhe ndërkohë që ajo situatë ka përshtypjen vazhdon dhe sot, megjithatë ato janë mbi ngarkuar pastaj me tarifa, megjithse është thjeshtësuar pjesa e taksave. Ekziston në botë ndonjë mekanizëm që mund të futet në një rregullor e vendim apo ligj që të ndalojë një drejtues ose një grup drejtimi vendor për të ndërmarrë ndryshime kaq të mëdha? Unë nuk besoj që ekziston dhe nuk është se ka ekzistuar ndonjëherë, po kjo që i ka ndodhur Tiranës, për shembull, këto 10 vitet e fundit është kriminale. Për shembull, besoj që diçka e mirë me planin e mëparshëm urban të Tiranës ishte koordinimi, bashkërendimi i ruajtjes të vjetrës me të ren, që do të thotë që sigurisht që pronari do zhvillojë pronën e vet. Do ketë mundësi që kushdo do që ta gëzojë pronën e vet, po kjo duhet ruajtur me një balancë. Dhe balanca edhe ruajtja e traditës e të vjetrës, e disa përqindjeve për zonat e gjelbra, për shkollat, për hapësirat publike, duhet të ekzistojë. Kjo sot është shkatruar fare. Kjo ka kaluar në ekstremin tjetër sot. Prandaj vendosen check and balance. Check and balance vendosen në mënyrë të tillë që kryetari i bashkisë përgatit një plan zhvillimor urbanistik të qytetit, këtë e miraton Këshilli Kombëtar i Territorit që ka një përbërje të balancuar. Ndërkohë që sot i kemi të gjithë nga një anë dhe nuk kemi më asnjë kontroll në sistem. Që ky plan urbanistik që duhet përgatitet normalisht nga një palë tjetër, duhet miratohet nga një palë tjetër dhe duhet kontrollohet zbatimi i tij nga një palë tjetër. Sot nuk kemi asgjë të tillë, asnjë ruajtje balancash të tillë. Kuptoj. E njëjtja pyetje si një më përpara gjatë periudhës si antare e Komisionit Ekonomisë dhe Financave. Një gjë të keqe dhe një gjë të bukur ose të mirë. Më e mira dhe gjëja më e mirë që unë ndjej që kam bërë si antare Komisionit Ekonomisë dhe Financave është betejë që kam fituar në gjykatën kushtetuese me grupin parlamentar të Partisë Demokratike për taksën e profesioneve të lira. U vendos një taksë antikushtetuese, morëm një premtim, një zotim dhe për 10 muaj kemi bërë një betejë që kemi çuar deri në fund, pa u tërheq asnjë moment. Shumë njerëz thoshin jo do tërhiqet, jo e ndoqën vetëm parlament, ne mblodhëm firma dhe çuam gjykatë kushtetuese. Ka qenë dhe evropiani, të them drejtën, dhe un kam qenë me familjen duke parë 2 ndeshje në Gjermani dhe un kam ardhur 2 herë këtu në Tiranë sepse kam qenë vetë në gjykatë kushtetuese për ta mbrojtur këtë kauzë. Dhe besoj që ka qenë një punë shumë e mirë sepse kjo është një shtresë që s'ka besim ke politika, shtresa mesme. Profesionistë lirë, juristë, avokat, thoshin ai sa ka për politikë do na lejnë vetëm, pastaj s'do na mbrojnë. Po kemi një grup blok 30.000 persona që besojnë që politika është instrument për ndryshim. Gjë të keqe. Tash gjërat këqija kanë kaluar plot atje dhe unë nuk di të them, po unë nuk ndihem mirë sa herë që ka një debat mes kolegësh që kalon përtej normales edhe përtej profesionales.
nuk jam fare dakord me këtë pjesë dhe nuk di se si të menaxhoj dhe vetë, domethënë nuk di se si të silles. Ndërkohë që një pjesë që unë nuk domethënë kam dalë pak nga vetja ka qenë pjesa e Komisionit Hetimor të Inceneratorëve. Aty ka pas momente, për shembull, që duke që edhe ngarkesa kanë qenë 3 muaj shumë të lodhshëm. Ka 3 javë të fundit me dëshmi që shkonin në 20 orë në ditë, materiale shumë për t'u lexuar, dhe më binte mua si drejtuese e komisionit e gjitha ngarkesa. Mendoj që aty ka qenë disa momente që mund t'i kisha menaxhuar më me qetësi. Është një nga damkat më të mëdha të politikës shqiptare, paktën në sy tan një mungesë profesionaliteti në diskursin publik. Dhe këtu nuk ju referohem si PD ose juridës personalisht, por në përgjithësi. Flasim për të gjithë personat edhe deputetët që ulen në atë sallë parlamenti. Kemi ndonjë gjë më pak se sa të tjerët ne? Mos vërtet nuk bëhemi ne njerëz? Është edhe çështje kulturore, është edhe çështje që them të drejtën, cilësia e parlamentit ka rënë këto vite. Nga dy anët. Nga të dy anët. Cilësia e parlamentit reflekton sot cilësinë e politikës. Reflekton sot cilësinë edhe të shoqërisë. Reflekton sot edhe cilësinë e partive politike. Sepse sa më të mira, sa më të forta të jenë partitë politike, aq më i mirë është dhe parlamenti. Kur kam qenë deputete për herë të parë në vitin 2013 në Komisionin e Ekonomisë Financave nga ana e PD-s, po edhe nga ana e PS-s ishte po njësoj, unë kisha Ritvan Boden, Komision Ekonomiesh, Refedin Sheun, Florian Miman, Igli Caran, s'mbaj mend këtë tjetër, po këto që janë të gjithë persona që njohin shumë mirë ekonominë. Unë shkoja në Komision Ekonomie, unë dridhesha, kam lexuar, s'kam lexuar, do më gjykojnë si do më shohin, përballë ishin Anastas Angjeli e të tjerë. Njerëz që pavarësisht se ndajnë mendime të ndryshme, po njerëz me peshë dhe me influencë në fushën e tyre. Ndërkohë që sot ty të qëllon që të vjen kolegu në komision dhe këtu i referohem ndoshta kolegëve të majorancës në këtë rast dhe thonë çka kemi sot. Sepse opozita gjithmonë është e interesuar për të lexuar çik më shumë, sepse i bën pak më shumë analizë kësaj gjëja. Nuk ndodhte kjo në mandatin e parë, kur, asnjëherë, të paktën mandatin e parë që unë kam qenë në parlament. I reflekton gjitha këto që thash. Betejë për taksën ndaj profesioneve të lira, në fakt, është minimumi në kujtesën time ose në ndjesinë e publikut të gjerë, një nga betejat / fitoret që të fatërohet drejt për drejt ty personalisht dhe jo Partisë Demokratike. Jo, grupi parlamentar në fakt, sepse përveç se aty ti shkon si grup parlamentar dhe mbledh firmat, ne punuam bashkë me një grup kolegësh atje. Me këshilltarët e grupit, unë nuk kam për të falendëruar kurrë mjaftueshëm Arash Logun, që është dhe këshilltari që punoi me mua dhe në Komisionin Hetimor të Inceneratorëve, që merremi vesh mirë bashkë, po edhe shumë punëtor, dhe pastaj neve aty na u bashkuan shumë profesionistë lirë. Unë bëra një thirrje në LinkedIn që mendova që nuk do e lexoj njëri. Me thënë të drejtën, erdhe në parlament dhe thash të premte në orën 12 dhe besoj që kjo ishte ora, se nuk e mbaj mend të mirë. Me qëra fjala, ajo ka qenë pasazhi i parë që unë kam lexuar drejt për drejt nga ty dhe që të kam njohur, kam filluar të lexoj pastaj se kush është dhe çfarë bën. Dhe pastaj i thrita të gjithë dhe thash të 12 në orën 2 vini në parlament. Dhe pastaj aty në orën 12 në orën 2, më fal, të premte në orën 12:02, aty na erdhën edhe 100 profesionistë lirë që filluan të shpjegojnë se ti kur bën opozit, duke lexuar një ligj, je edhe pak akademike. Dhe kur ja dhash radhën tyre për të folur, aq profesionistë mirë, inxhinier, IT-a që më tregonin, jemi duke mbyll bizneset, aty pash thash kjo që nga një kauzë shumë e madhe thash. Dhe aty pash edhe sepse e kuptova që majorancës nuk i pëlqeu fare, se filluan të vinin aty dhe thoshin që nuk përdoret parlamenti për takime politike. Dhe aty e kuptova dhe mbështetjen që kishte nga profesionistë e lirë. Domethënë ne kemi krijuar një grup, unë kam sot akoma një grup WhatsApp-i që e quaj Koordinim për Gjykatë Kushtetuese, që jemi rreth 15 njerëz, disa nga grupi parlamentar i PD-s, 2 ekspertë dhe shumë dje me vajza të reja që punuan bashkë. Edhe materialin që bëm bashkë atje. Dhe ndanin pjesët kush do mbuloj çfarë. Fjalia ime duhet të kuptoj si
i vetmi person publik me peshë që ka ndihmuar, jo se asnjë tjetër nuk ka punuar. Domethënë nuk i referohet njëri tjetër si ndihmoi Lulzim Basha apo Ali Bea apo Sali Berisha. Nuk i shkon njeriu fare në mendje, por sa herë që përmendën ajo debati ishte gjë shumë e mirë, shumë persona të aktivizuar për atë. Ndonjëherë kauza duhet edhe të fitosh vet, fillon edhe i vë fytyrën edhe sikur i merr përsipër. Dhe duke u nisur nga kjo, cilat mund të jenë disa kauzat e tjera që të bën të ndihesh krenare ku ke marrë peshën më të madhe në krahasim me kolegët. E dyta dhe në fakt është e para për mua në kohë, në shtrirje janë inceneratorët. Është çështja e inceneratorëve. Për herë të parë kam denoncuar me konferencë për shtyp vitin 2016 Partinë Demokratike. Nuk e nxori asnjë televizion. Në shkurt të 2017-s bëra një interpelancë me Damian Gjiknurin për këtë çështje. Nuk e nxori prapë asnjë televizion. Televizionet ndërkohë që ne bënim interpelancën, televizionet thonin sa bukur është incineratori Elbasanit. Pastaj në periudhë konsistente të qëndrueshme, sigurisht duke pas parasysh edhe angazhimet e tjera, një herë në 2 javë, një herë në 3 javë, sa herë që dilte diçka, me një grup Departamentin Antikorrupsionit Partinë Demokratike, arritën që zbulonim, adresat ishin të njëjta, kjo kompania s'ka asnjë bilans, i mblodhëm në vite të gjithë informacionin. Dhe në vitin 2021, kur Partia Demokratike humbi zgjedhjet dhe unë mendova që nuk kam asnjë motiv tani që të nxisin dhe njerëzit edhe në parlament për një kauzë për ta marrë përsipër me struktura të cilat ishin sigurisht të demotivuara, po edhe me njerëz që kishin pak besim tek politika, unë thash do kërkojmë një komision hetimor për këtë. Dhe në fakt ne kërkuam 3 komisione hetimore, njëri u kthye mbrapsh ishte çështja e Agon Channel dhe pagesës së Beketit, që ajo sot po ekzekutohet fakt dhe kishte nevojë dhe ajo për komision hetimor, një komision për reformë zgjedhore dhe komisioni i inceneratorëve. Dhe kjo për mua, ky komision hetimor ka qenë për mua edhe prova e parë politike që njerëzit ndoshta më kanë parë më shumë në ndërveprim se deputetët e opozitës në i shoh vetëm në fjalë, ndërkohë që aty kam qenë gjatë gjithë kohës e angazhuar. Është padyshim një nga skandalet më të mëdha, por fatkeqësisht mallkimi i Shqipërisë është që sapo ndizet dhe hapet tema e inceneratorit, del një skandal tjetër akoma më i madh ose krahasimisht në madhësi. Dhe këto na ndjekin zinxhir, një pas tjetrës, çdo një muaj del na diçka tjetër dhe bëhet si një biçim telenovel meksikane që shifnim kur ishim në shkollë. Çfarë po ndodh aktualisht me inceneratorët? Tani, kjo është një aferë aq e madhe sa që sot i ka përpara drejtësisë një pjesë, jo të gjithë ato që duhet, po i ka një pjesë përpara drejtësisë. Dhe përpara se të hapni komisionin hetimor të inceneratorëve, me Partinë Demokratike ne quajmë 3 dosje në SPAK. Një për inceneratorin e Tiranës, një të Elbasanit dhe një të Fierit. Kur e pam që nuk po lëvizte, atëherë kërkuam dhe komisionin hetimor dhe mbas komisionit kemi çuar 12 padi individuale. Për secilin, për shembull për Erion Veliajin, për Edi Rama, për Ëngjëll Agaçin, për Damian Gjiknurin, për Arben Ahmetajin, për 12 personat e përfshirë në këtë. Aty ka edhe më shumë janë punonjës nivele të tjera, por këto ishin personat politik, Belinda Balluku, Armando Subashi, Miriona Sako dhe Lefter Koka, Algji Bllako. Dhe për këto 12 persona ne quam 12 padi, mbasi mbaroi komisioni hetimor inceneratorëve. Kam ndier kënaqësi profesionale dhe personale kur kam lexuar dosjen e Arben Ahmetajit. Dhe kemi qenë në kontakte me SPAK-un gjatë gjithë kësaj kohe, sepse kërkonin informacione nga komisioni hetimor, kërkonin dëshmi të zbardhura, sepse i donin zyrtare, kërkonin dosje dhe ne kemi vendosur në dispozicion të gjitha CD, të gjitha dosjet, të gjitha deklaratat financiare. Për shembull në dosjen hetimore të Arben Ahmetajit citohet që në momente të ndryshme her pas here, ashtu siç ka deklaruar dhe komisionin hetimor të inceneratorëve, ose në të gjitha dosjet e tjera që un kam lexuar, thuhet që në qoftë se unë kisha marrë një punonjës të Ministrisë Ekonomisë me datën 20 shkurt në dëshmi, kishte shkuar mbas 3 ditësh në SPAK. Dhe kur unë kam shkuar në SPAK për të deklaruar për këtë dosje dhe kur kam shkuar në SPAK për të dhënë komentet e mia për këtë dosje, punonjësit më kanë thënë që neve kemi parë 20 orë sa keni qenë juve, aq e kemi parë dhe neve. Ne kemi marrë shumë indicie, sepse ato kanë edhe informacione të tjera sigurisht. Unë nuk arrita dot që të mbledh informacionet nga bankat, nuk arrita dot që të marr pagesat e nën kontraktorëve. Pra, kishte disa kufizime që mua nuk mi dhan, dhe këtu ka qenë një moment kënaqësie profesionale. Kjo çështje nuk ka përfunduar e gjitha. Dhe kur ti thua që nuk e shohim ndonjëherë në dritë, dhe unë po pres akoma që ta shoh deri në fund dritës. Ka shpresë?
Nuk di, për shembull këto ndodhit e ditëve të fundit me Erion Veliaj të bëjnë që t'japi shpresë, pa ai është testi. Sepse sot kemi do vim aty se aty kam edhe unë nevojë të shfryhem personalisht. Do dalim tek e përbashkët, patjetër. Rikthehemi pak tek oferta politike. Një nga pyetjet e tjerë nga miqtë e mi është që me gjithë ndodhit brenda Partisë Demokratike në vitet e fundit, që në fakt më vjen keq që e formuloj në këtë mënyrë, po është një turp për një parti të atij rangu për mendimin tim personal, ëh. Mund të më lësh dhe mua të flas për këtë pjesë, po të dëgjoj, nuk të ndërpres. Patjetër, do të bëj të pyetjen edhe do të ke hapësirën për të shprehur çdo lloj mendimi. Pyetje direkte për Iridën është pse u kthye te grupi i Berishës kur në fillim ishte i kundër. Ishte çështja procedurale e vulës apo ishte një ndryshim në qendrim politik? Tani, që në momentin e diskutimit të parë, që kur nisën debatet e para, u kam thënë që unë jam në Partinë Demokratike. Dhe jam në Partinë Demokratike që fëmijë, sepse tani ti e kuptove edhe prej historikut familjar që neve folëm. Kur debati filloi që të bëhej pa kuptueshëm, kur debati filloi që të shkonte në sallën e parlamentit, kur debati filloi që të bëhej mes kolegëve përpara maxhorancës, unë i kam thënë, stop, mjaft, sepse po kënaqet maxhoranca. Mjaft sepse po japim credo kundërshtarit dhe kam refuzuar që këtë debat ta çoja në parlament. Kur e pash që kjo ishte pamundur për tu menaxhuar, unë kam ndetur një vit pa u përfshirë pjesë e grupit parlamentar, po pa u përfshirë në asnjë diskutim partie dhe kam kërkuar që partia të bashkohet. Kam kërkuar që të bashkohet në zgjedhjet lokale të 23 majit, të 23-shit, sepse është kundërshtari përpara dhe kundërshtari si Erion Veliaj nuk mundet me 10 copa të ndryshme opozite, dhe kam qenë e para që kam dalë edhe me tezën e një kandidatit përbashkët të opozitës, kam dalë edhe me idenë e bashkimit të partisë, por të them të drejtën u fokusova dhe bëja vetëm opozit. Kur parlamenti ishte në bojkot dhe kur kishte debat në parlament, bëja çdo ditë një video për ekonominë, për çdo ligj që vinte, për çdo gjë opozitare, duke preferuar që t'i drejtohesha më shumë njerëzve, sepse e pash që debati brendshëm Partisë Demokratike nuk as nuk e rriti, as nuk e bëri më të madhe, as më të fortë Partinë Demokratike. Dhe kur i gjithë debati përfundoi, unë vazhdova dhe qëndrova tek partia, qëndrova me gjithë grupin parlamentar, pas një moment pa u ndar. Ky nuk është një diskutim, më pëlqen mua Jorida kryetare partije apo më pëlqen X kryetar partije. Ky është një diskutim që strukturat e Partisë Demokratike kanë zgjedhur një kryetar. Dhe vendimi, verdikti i strukturave zyrtare të Partisë Demokratike është final. Dhe është e kotë që të bëj një betejë gjithkush se nuk ka një pozicion caktuar. Besoj që jemi në politikë për qytetarët, jo për ne, nuk intereson askujt në këto zgjedhje, se çfarë bën Jorida në Partinë Demokratike, çfarë bën Gazmend Bardhi në Partinë Demokratike. Njerëzve i intereson vota me këtë sistem që kemi do maksimizohet, apo do të kemi humbje të votës dhe do kemi ndarje. Nëse sistemi që kemi në 2021 do ishte përdorur ndryshe, për shembull do kishte një koalicion më të gjerë opozitar, sot Partia Demokratike do ishte në qeverisje. Po nuk u arrit ajo dhe me këtë sistem sot ndodhemi në opozit. Mund ta kem menduar ndryshe, mund ta kem pasur gabim. Por e rëndësishme është që se kam pasur asnjëherë në të keqet Partisë Demokratike. Gjithmonë kam kërkuar më të mirën. Ka qenë shumë e vështirë sepse mua më ka munguar shumë kontakti me strukturat e Partisë Demokratike dhe ka qenë shumë e vështirë të bësh opozit, të durosh edhe kundërshtarin që merret me ne, që nuk merret me thelbin e gjës dhe diskutimit, se sa herë që i thua kundërshtarit që ti po bën keq këtë, ai thotë ju ziheni me njëri tjetrin. Edhe të mos kesh edhe kontaktin me strukturat ashtu siç duhet ta kesh, sepse dhe strukturat e Partisë Demokratike ishin në një debat ashtu siç ishte grupi parlamentar, ashtu siç ishte partia. Nuk ka qenë situatë lehtë, them drejtën. Bazë gjithë këtyre gjërave që kanë ndodhur vitet e fundit, cili është mendimi yt personal tashmë për ish kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha? Mua më vjen keq sepse shumë njerëz kanë punuar, është kontribuar, është pasur një mbështetje jashtëzakonshme në fakt, e pakushtëzuar nga gjithë anëtarët e Partisë Demokratike, por mendoj që janë bërë shumë gabime dhe mendoj që ka një fund në politikë për të gjithë, nuk ka o jam unë o s'ka. Dhe fundin politik vjen kur antarësia nuk t'jep më besim dhe kur gabimet janë bërë në mënyrë të tillë që partia ka pasur kosto. Është humbje për Partinë Demokratike largimi i Agron Shej? Po, unë kam një
konsiderat veçantë për të dhe një respekt për të, pavarësisht në shumë momente kemi ndarë mendime të ndryshme. Është një zë opozitar i fortë që duhet jetë pjesë e koalicionit të bashkuar opozitar. Qoftë Partinë Demokratike, qoftë jashtë saj, po pjesë e koalicionit opozitar. Tani që Berisha i fitoi këto betejat e vogla, si brenda Partisë Demokratike, si gjykatat e tjerë, ka filluar të jetë sërish aktiv. Ka në fakt besim brenda Partisë Demokratike se mund të fitojë e para dhe mund të qëndrojë të 4 vitet, sepse duhet të dëgjojmë edhe pak anën biologjike të njeriut, se nuk është me i riu i mundshëm. Është diçka që nuk e mohon askush. Po në Partinë Demokratike është i pari. Dhe ka një urrëtie, një mlef të jashtëzakonshëm. Dhe ajo që ka ndodhur ditët e fundit për shembull me ekspozimin edhe të shumë aferave të kryetarit të Bashkisë Tiranës e ka rritur pak më shumë dhe acarimin e njerëzve. Po ne duhet të bëjmë që këtë mlefin, këtë inatin që kanë njerëzit ta reflektojnë me votë. Në 2023-shin kjo nuk u arrit. Kishte mlef dhe inat, po nuk u arrit që të materializojnë votë. Se në qoftë se kundërshtia ndaj qeverisë nuk materializohet votë, ne jemi NGO, ne jemi parti politike, na duhet patjetër vota për të qenë të qëndësishëm dhe për të pasur edhe rotacionin politik. Unë mendoj që mundësitë janë shumë të mira, po varet nga ekipi, varet nga fryma, varet nga programi, varet nga idetë, njerëzit kanë nevojë që të diskutojnë alternativën. Njerëzit kanë nevojë që të shohin zgjidhjen. Unë i shoh shumë sondazhe që janë publikuar me syrin kritik për të parë se për çfarë duhet flas vetë. Dhe shqetësimet e qytetarëve janë ekonomia, çmimet e larta, papunësia, emigracioni, arsimi, shëndetësia. Edhe flas për këto tema. Dhe besoj këto e bëjnë dhe shumë kolegë tjerë në Partinë Demokratike, po besoj që duhet ketë një strategji të përgjithshme për të shkuar njerëzve, së pari për të dëgjuar dhe së dyti për të folur për nevojat e tyre, për nevojat tona. Po patjetër, po mahamandje jemi të gjithë së bashku të vetëdijshëm që si Partia Socialiste dhe ajo Demokratike, ajo e para pak më shumë, akoma nuk e kanë krijuar një kulturë perëndimore europiane ku të ngrejnë antarin dhe individin, deputetin në parti në mënyrë, domethënë, të një trajqe me gjithë të tjerët dhe të largohen pak nga kulti i individit që... Jo, më vjen keq këtu do të kundërshtoj. Është e vërtetë që partitë tona politike kanë kultin e individit, po këto 3 vitet e fundit Partinë Demokratike na e kanë heq kompleksin për të fol. Se nuk besoj që dëgjon një diskutim të tillë nga Partia Socialiste. Apo jo? Debatet e brendshme. Prandaj nuk jam duke folur me Partinë Socialiste në këtë moment. Jo, debatet e brendshme të Partisë Demokratike dhe gjërat që i kemi thënë na e kanë heq kompleksin. Edhe për të thënë që unë sapo vi nga një mbledhje e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike që zgjati deri në orën 8-10 minuta, e cila mbaroi deri kur foli kushdo. Deri kur të gjithë shprehen mendime se si duhen zgjidhen deputetët për zgjedhjet e 11 majit. Edhe kjo gjë, procesi që ne kaluam, na ka bërë një çik pak më liberal, mendoj. Na ka përmirësuar pak. Duke u nisur nga çfarë preke pak më përpara që ne duhem të zgjojmë ndjenjat dhe mlefin e çdo individi dhe duhet të përgjigjemi me votë. Një pyetje tjetër nga miqtë e podcastit. Si duhet vepërojë një votues i cili ka shpresë dhe besim te figurat e reja të PD-s, por që heziton të votojë për shkak të kreut të partisë? Nuk është vetëm çështja e problemeve të fundit, por fakti që është provuar dhe stërprovuar në krye të PD-s dhe të Shqipërisë. Partia sigurisht që ka një kryetar, por partia ka dhe një ekip. Dhe në zgjedhje mundesh votosh dhe për individin. Dhe mundet votosh edhe për njerëz që mendonin që bëjnë diferencën. Për njerëz që mendojnë që janë një zë ndryshe brenda partisë politike, për njerëz të cilët punojnë pavarësisht për njerëz që punojnë pavarësisht çdo gjëje, edhe në një për të mbrojtur për shembull shqetësimet e shtresës mesme, për të ngritur kauza të cilat ndoshta jo gjithmonë çohen përpara nga politika. Kështu që mendoj që është një ekip që ka shumë ngjyra, edhe të gjitha ngjyrat përfaqësohen. Kështu shoh edhe një forcë politike dhe një ekip garues edhe një ekip qeveritar. E rëndësishme është që të kemi të gjitha ngjyrat, asa shumtuar do ishte bota të ishte e gjitha e bardhë ose e gjitha e zezë. Ndërkohë që kur ti ke mundësi që brenda ke kjo e bardha të kesh edhe disa të tjera ose brenda ke kjo e zeza të kesh disa të tjera, është akoma edhe më mirë. Jorida, do ta bëj pak më të thjeshtë, edhe goxha si muhabet tavoline. Në qoftë se unë do votoj Jorida Tabakun në vitet e ardhshme, çfarë garancie kam unë që Joridës do i jepet mundësia që të vendosë ato pika me të cilat ajo ka garuar?
Po Jorida është shalqim me provë, nuk është shalqim pa provë. Edhe çështjeve të mia i kam qëndruar, apo jo? Patjetër, Me por që se ideja bëm si muhabet tavoline. Po, jemi në podcast, nuk kemi asnjë lloj kufizimi, po frika qëndron. Domethënë, unë të ftoj të mirëkuptosh qytetarin që cila është garantia që nuk do të nënshtrohesh ndaj interesave më të mëdha partijake. Kjo është frika. Po sepse s'ka ndodhur, edhe shumë kolegë tjerë s'ka ndodhur. Kemi pasur kundërshti, kemi thënë publik, kemi pasur kundërshti, kemi thënë parti, kemi pasur mendime ndryshe për çështje të ndryshme. Për shembull, Partia Demokratike bojkotoi parlamentin. Edhe bllokonte komisionet. Unë nuk isha dakord, e thash publikisht, e thash në gjitha forumet e Partisë Demokratike, e thash mbledhje grupi, ja nuk jam dakord. Nuk jam dakord, nuk është kjo mënyra se si duhet ta bëjmë opozitën. Tani besoj që kaq pjekuri politike e kemi sa që ta themi mendimin kundër, megjithse është kundër rrymës dhe kundër shumicës, duke besuar që thuhet në një forcë politike që e merr edhe mendimin kundër. Të bashkuar në diversitet, ka thënë dikur kryetari i partisë dhe ne me këtë të bashkuar në diversitet po e marrim luksin që të themi edhe mendime të ndryshe. Unë diversitetin si fjalë nuk e kam shumë për zemër, si djathtë që jam, sidomos nga këto të bashkuar në ndryshim. Në ndryshim më pëlqen më shumë. Futemi pak tek bërthama në fakt edhe çfarë është më e rëndësishmja. Më e rëndësishmja është se si ne do ecim përpara. Do ecim përpara me Partinë Socialiste, Partinë Demokratike, me nismë thurje, me Shqipëria bëhet, apo edhe një 20-30 të tjera që nuk i dim, i shohim vetëm kur dalin vletat e votimit. 144 të them unë. Damn. Unë do kisha shumë interes në një gjuhë sa më të thjeshtë dhe sa më të kuptueshme për shikuesit dhe dëgjuesit, më tregoje pak se çfarë është në fakt programi me të cilin Partia Demokratike do garojë. Shiko, përsa i përket këtyre partive të tjera të vogla, përgjithsisht jam sigurisht për opozitarizëm, për një demokraci e cila ka shumë aktor, por sistemi elektoral është i tillë që të gjitha partitë e vogla dhe të gjitha alternativat e vogla, kushdo që ka dalë dhe kjo është e provuar. Ben Blushi krijoi parti, Rudina Hajdari krijoi parti, po i referohem mandatit shkuar, sepse përpara kanë pasur Astrid Patosi krijoi parti, ka pasur shumë persona të cilët kanë dalë nga politika dhe kanë krijuar parti. Dhe sistemi i ka ngrënë, i ka vrarë, sepse sistemi është i tillë që favorizon partinë e madhe. Dhe partia madhe në këtë rast opozitare është Partia Demokratike, e favorizon në kuptimin që ka strukturat, ka terrenin, ka çdo gjë. Partitë e vogla mund të hanë vot nga vota opozitare, por thjesht i shërbejnë alternativës që është përballë, i shërbejnë majorancës, sepse i tillë është sistemi. Dhe unë nuk po i akuzoj ato se ato mund të jenë opozitar, me të vërtet, dhe nuk kam asnjë dyshim që janë opozitar. Po mënyra se si është ngritur sistemi është që të gjitha këto alternativat e vogla është provuar në kohë, është provuar shkencërisht. Thjesht kanë prishur rotacionin. Thjesht kanë prishur mundësinë e opozitës për të ndryshuar. Si mund ta rregullojmë këtë? Çfarë është zgjidhja? Për mua zgjidhja do kishte qenë një sistem komplet ndryshe në fakt, edhe unë e thash që kur votua ndryshimi i kodit, për mua do kishte qenë një sistem majoritar, ose do kishte qenë një sistem me një listë hapur komplet, që do të i favorizonte çdo që merrte vota, pra do kishte disa mënyra për ta favorizuar këtë, për ta ndryshuar këtë. Po duke qenë se jam e sigurt që majoranca nuk ka për të preferuar dhe lejuar asnjë ndryshim të tillë sistemi dhe nuk e ka pranuar në 4 vitet e fundit. Sado që Partia Demokratike është përpjekur, kjo është bësh luftë me mullinjtë e erës dhe duhet përpjekim të marrim ato që mund të marrim dhe vota diasporës ishte ajo që u mor në këtë ndryshim. Dhe për mua vota diasporës është mjaftueshmërisht e rëndësishme. Dhe mendoj që është një hapësirë shumë e madhe dhe e rëndësishme dhe për ta lidhur këtë me alternativat e vogla. Dhe unë i shoh sondazhet dhe lexoj sondazhet, pavarësisht që mund të jenë të pavërteta, mund të kenë probleme, alternativat e vogla, partitë e vogla gjenerojnë shumë pak mandate edhe sipas sondazheve. Dhe kur i dëgjoj disa prej tyre që thonë që neve do marrim 77 mandate, më vjen çudi, them nga do dalin këto mandate. Se dakord kemi 144 parti, po 140 deputet kemi. 7 kamiona për 9 bataliona, nuk e di se si ka qenë ajo shpreha, do me thënë, ideja është që opozita është e destinuar, e ka fatin e shkruar për të qenë në një tren.
në një vagon, në një lokomotiv, në një drejtim e gjitha bashkë prej këtij sistemi. Ndryshe, çdo vot shkon për majorancën. Çdo coptim është në favor të majorancës. Kjo lidhej me ato të parat. Për sa i përket, nëse do të ndërhysh këtu apo? Do të ndërhyj pak, se e kaloj më vonë te programi. Unë kam folur me Ndrit Çabanin, pres të flas edhe me tre të tjerët që ndjekin të paktën për të frymat e reja, të paktën çfarë i konsiderojmë ne tre, domethënë. Dhe ata kanë një farë lloj largimi ndaj Partisë Demokratike. Tani Partia Demokratike si institucioni më i madh opozitar për momentin dhe me historinë më të gjatë, është e provuar etj. Keni nisur ju ndonjë bashkëbisedim? A i keni ofruar juve ndonjë aktorëve të vegjël për të bashkëpunuar me ta? Unë di që ka një ofertë dhe di që ka diskutime. Sigurisht që në këto diskutime ti nuk mund thuash kur, nuk thuan kur këtu. Unë nuk bëj këtë, mua nuk më pëlqen ky, negociatat nuk janë përjashtuese. Negociatat janë gjithë përfshirëse. Negociatat nuk shkohet me vizat kuqe pa filluar negociata. Dhe pastaj Ndrit Çabani për shembull po ta marr si rast, meqense e njoh edhe bisedoj me të, e flas normalisht me të, s'kam asnjë konflikt politik. Ndrit Çabani ka politik sa mua. Nuk është ofertë e re Ndrit Çabani. Edhe Adriatik Llapaj po sa mua kanë politik. Nuk ka qenë në parlament, po ka qenë politik. Do të thonë që të mos jesh në parlament dhe nuk jenë politik. Janë po njësoj në tregun politik, po njësoj të përfshirë në politik. Po nuk e kemi provuar me fuqinë në dorë ama. Pas mua s'ke provuar fuqinë në dorë. Rikthehemi te programi politik. Po. Rikthehemi te programi politik. Programi është duke u zhvilluar këtë kohë dhe është duke u prezantuar pak nga pak. Ka një kakofoni shumë të madhe. Politika shqiptare prodhon shumë. Dhe kur ti ngrihesh edhe bën një prezantim, për shembull datën 16 është prezantimi i programit ekonomisë që është të dielën, për taksat, për tregun. Dhe kur ti ngrihesh dhe bën një prezantim për, ku diun, abetaret digjitale ose bujqësinë, ose subvencionimin e bujqësisë, ose të vëshën bujqësinë deri në bursim, shumë pak shkon ke njerëzit. Kështu që unë mendoj që është duke u menduar, kështu që unë mendoj që ka nevojë për një format ndryshe dhe është duke u menduar dalja dhe diskutimi i programit edhe në tryezat rrumbullakta nëpër qytete, për shembull bujqësia në Fier, atje me fermerët ulur këm kryq, për diskutuar gjithë elementet. Po unë dua të ndaj me ty tre element kryesor, që lidhen me ekonominë dhe që lidhen me modelin. Së pari njëherë Shqipëria ka nevojë që ndryshojë modelin ekonomik. Sot kemi një model ekonomik të shtëruar, që do të thotë e gjithë rritja aty të vjen nga ndërtimi. Nuk të prodhon gjë bujqësia që ke 300.000 fermerë që punojnë dhe 20% GDP-s, nuk po të prodhon as turizmi, sepse turizmi ti e ke të reflektohet vetëm në shërbime, nuk të prodhon as teknologjia e informacionit siç duhet ishte në gjithë botën. Sot rritja ekonomike vjen nga ndërtimi dhe sot rritja ekonomike vjen nga shteti, që do të thotë ti ke një ekonomi të komanduar, që çdo gjë ta ndan shteti, të ndan shteti ty kush është biznes privat, të ndan shteti ty ku shkon aktiviteti ekonomik, dhe këtu mendoj që Chelsea lidhet me konkurrencën. Me konkurrencën si frym dhe me konkurrencën në shumë sektor. Disa tregje janë monopol, ti mund të më thuash ishin monopol dhe para 2013 kur ishte Partia Demokratike. Ka një rritje të përgjithshme të çmimeve sepse nuk kontrollohen këto tregjet, kontrollohet i gjithë zinxhiri, kontrollohet e gjithë sektori. Për shembull, marr një rast ku diun policat e sigurimit, meqense është bërë debat diskutimi i rritjes çmimeve të PL-s. Dhe kjo situatë e mungesës konkurrencës, e mungesës së frymarrjes ka sjell këtë model ekonomik. Ne duhet ta kthejmë përmbys piramidën. Dhe nuk mundet ndërtimi që të jetë fokusi i Shqipërisë. Nuk ka ku të shkojë më Tirana. S'ka ku të ndërtohet më Tirana. Nuk prodhon ndërtimi. Ndërtimi prodhon për këto 100 kompanitë që marrin gjithë aktivitetin ekonomik. Ne duhet ta zgjerojmë bazën. Mendoj që ka nevojë që të heqim gjithë ligjet me përjashtime, dhe kjo është një nga elementet kryesorë të programit të Partisë Demokratike. Sot kemi ligjet të cilat përjashtojnë taksat për grupe të veçanta, për shembull, po të marr një shembull kot, naftën e jahteve vijnë pa taksa, mbushen këtu në Shqipëri, ndërkohë që fermerët e paguajnë me atë aksizën që shkon 60% e çmimit. Domethënë janë ca gjëra të cilat mund ta rregullojnë tregun. Ligje të tilla ka 17, për shembull ligji i teatrit Fusha, i teatrit kombëtar, ligji Fusha. Është ligj me porosi. Domethënë të gjitha këto ligje me porosi duhet në mënyrë absolute të eliminohen, të gjitha përjashtimet nga taksa duhet eliminohen dhe duhet ndërtuar baza e një kodi fiskal për taksat, i cili vendos disa parime bazë. Parimet bazë kush janë?
parimet bazë janë të një politike taksash e cila nuk është favorizuese dhe për një segment caktuar ose për një sektor caktuar, po vendos parimet bazë në përgjithësi. A e diti që ligji i procedurave tatimore është ndryshuar 130 herë dhe ka 140 nene? Sot biznesi nuk e di fare kush është procedura në fuqi. Këtu vin ligje me porosi çdo ditë, sot kishte 2 në parlament. Janë 2 ligje të cilat prekin 2 sektor të veçantë, që po mos ta kesh mendjen aty votohet ligji. Pra, kjo rregullsi, heqja e gjithë përjashtimeve, miratimi i një kodi, ndryshimi i modelit ekonomik, nxitja reformimi total i koncesioneve dhe prokurimeve private, ndjes publike, reformimi total i koncesioneve dhe prokurimeve dhe prezantimi i një modeli i cili e hap tregun dhe jo e ngushton tregun, sepse sot ti ke një treg të ngushtuar. Dhe vendosja në qendër të programit e njeriu të punës, qoftë sipërmarrësit, qoftë njeriu të shtresës mesme që se folën për profesionistë të lirë, qoftë sot njeriu punës është i penalizuar. Sot njeriu punës, sa më shumë paguash taksash, aq më shumë këto të vendosin taksa, se thonë hajtë se këto mbajnë. Dhe taksat ja përjashtojnë sektorëve të cilët normalisht nuk sjellin shumë në ekonomi. Këto ishin disa nga elementet kryesorë parimor për ekonomi. Pastaj bëj një ndalesë të vogël këtu, të lutem. Duke u bazuar tek abuzimi me PPP dhe ligjet me porosi. Kam dëgjuar shpesh herë këtë retorikën që do i zhbëjmë, do i heqim, do i marrim të gjitha. Unë thjesht nuk e kuptoj procedurën, nuk e kuptoj pjesën praktike se si ndodhin këto gjëra, sepse në momentin që ne vendosim të zhbëjmë një ligj dhe të fillojmë ideja që çfarë do bëhet me ato prona që janë hequr, ato hapësira publike që janë dhënë një privati për tu shfrytzuar. Tani, përsa i përket koncesioneve dhe partneritete publike dhe private, kemi shembullin e Amerikës. Dhe unë po e them këtu për herë të parë, në fakt nuk e kemi thënë dhe ne kemi ngritur një platform që lidhet me pikërisht me të njëjtën formulë që u ndoq në Amerikë, Doja, me shkurtimin e shpenzimeve dhe rishikimin të gjithë angazhimeve të shtetit. Dhe besoj që një platformë e tillë ka nevojë Shqipëria. Sot ka arritur në 200.000 punonjës administratës shtetërore. 200.000 punonjës, të cilët gjysmën e shtetit e kanë dhënë me koncesion, se këto në shëndetësi shumë pak shërbime bëjnë vetë. Rrugët janë me koncesion, të ke 3 kontrata e ke në shëndetësi, incenerimi mbetjet ti kanë me koncesion, domethënë praktikisht ti ke gjysmën e ministrive që ke pas një funksion. Një reformim i tillë i kontratave publike dhe koncesione mendoj që është jashtëzakonisht i domosdoshëm. Në rregull, po ne problemi më i madh është se ne nuk kemi një Elon Musk, se as Qet Kastrati, as Zamir Mane nuk kanë interes të bëjnë Dodge-in siç bën Elon Musk atje që shkoprit pavarur nga sistemi. Tani, pse e besuan Trumpin? Trumpin e besuan se ishte i vërtet. Dhe ne duhet jemi të vërtet. Dhe njerëzit duhet ta kuptojnë që atë që do themi do e bëjmë. Premtimi dhën, premtimi mbajtur, thoshte ai, dhe njerëzit e besuan, megjithëse sapo kishte hikur një mandat përpara. A e arrim dot këtë? Kjo është në dorën tonë. A kemi njerëz frymëzues që krijojnë besim, që i flasin njerëzve dhe që me të vërtetë i thonë që do ta bëjmë këtë gjë? A mendja që si personalisht, po si dhe bashkësia e Partisë Demokratike jeni të gjithë vetëdijshëm, domethënë që një pjesë shumë e mirë e shqiptarëve e bëjnë Partinë Demokratike bashkëfajtore. Edhe unë e di që shiko, një pjesë e madhe e kësaj është dhe inskenuar apo jo. Ndoshta edhe gabimisht për shumë gjëra. Po sigurisht që Partia Demokratike ka fajet e saj. Patjetër, shiko, atë pjesën është që është gabim apo sa sakte ka një individ se çfarë mendon nuk merremi dot sepse unë atë nuk e ndikoj. Është gjykim personal, patjetër. Pikërisht. Me atë çfarë duhet merresh me perceptimin publik dhe sa shanse kjo ju jep juve. Edhe mënyra se si luftohet e gjithë ky ngërçi psikologjik, se është shumë psikologjik në fakt, nuk është dhe aq i detajuar në fakte. Ngërçi psikologjik ku kemi ngjesë tash. Imazhi, komunikimi, shumë gjëra bashk. Po si te kalohet? Kjo te kalohet duke arritur që ta krijosh atë frym. Partia Demokratike nuk ka qenë ndonjëherë parti strukturash, parti ushtrie, ka qenë parti fryme. Dhe duhet ta krijosh atë frym dhe atë besim tek njerëzit që kjo do të ndodhë me të vërtetë. Nuk është duke ndodhur akoma dhe nuk e shoh akoma që të ndodhi, por jam e sigurt që në javët që në vijim ju do ta shikoni. Shpresoj. Vazhdojmë me pikat e tjera të programit, të lutem.
Tani ka filluar dhe është prezantuar arsimi bujqësia taksa 9%, ndjes taksa 10% e shesht, që është parimi kryesor, dhe kanë filluar dhe janë prezantuar fushat si bujqësia, arsimi, shëndetësia, reformimi i këtyre sektorëve. Kur ishim në Shtetet Bashkuara të Amerikës me diasporën, e disa pyetje kisha nga mjekët dhe nga inxhinierët që më thoshin si do i tërhiqin diasporën që ka hikur, se neve nuk kemi arritur dot, kemi trokitur në shumë dyer dhe nuk kemi arritur dot që marrim. Ja, bravetes. Dhe kjo lidhet pikërisht me meritokracinë. A do ngrem neve dot një sistem me meritokraci ku kushdo që troket në derë e ka mundësinë për të ngritur në karrierë. Sot të rinjt largohen kryesisht prej këtij fakti. Se duhet t'jesh patjetër përfaqësues i Partisë Socialiste, e t'i bësh qefin kryeministrit, e të lëvdosh kryeministrin, që ti të kesh një hapësirë në administratë publike. Takoj një djalë në Connecticut, quaj Sokol, më tha, konkurova tha me studentë e ekselencës, inxhinier, arrita që të punësohesha në OSHE, arrita që të hecja shumë përpara, u bëra edhe drejtori njësisë së programeve, sepse ai merrej me pjesë në menaxhimit të projekteve dhe ishte inxhinier në këtë drejtim. Nuk të shpjegoj tha dot brylat, tha, nuk të shpjegoj dot sulmin, tha, derisa më detyruan, tha, dhe më sollën këtu në Connecticut, tha, dhe u largova. Patjetër. Shiko, këta ka perfeksionuar këtë sistem, po ka qenë dhe më përpara. Ka qenë dhe më përpara, po ka pasur edhe fushata për shembull brain gain-i. Ka pasur fushata e marrjes në punë nga bankat e shkollës. Nuk ka pse të jesh në një parti politike për të punësuar. Nuk ka vende partia politike në administratën publike plot, edhe për të futur ato njerëz që janë jashtë shërbimit civil dhe që janë njerëz politik që mbështesin partinë politike, por shërbimi civil duhet të jetë patjetër me profesionistë dhe me njerëz të cilët vinë jashtë partive politike. Sot unë mendoj që ky është dëmi më i madh që po i bëhet Shqipërisë. Mosbesimi për të hecur përpara, qoftë në sistemin publik, qoftë në biznes, në çdo sektor në fakt, se nuk ja del dot vetë, dhe kjo është arsyeja kryesore që një pjesë e madhe e shtresës së mesme po largohet. Pëlqen kështu dalim nga dega më dek i qajm hallet e gjithë secilit. Një problem tjetër i ri është se ne paguajmë dy administrata. E kupton, ata që është hequr nga puna padrejtësisht dhe ata që është duke punuar. 140 milion është ajo fatura, ta them unë. Edhe, është diçka që e ka bërë Partia Demokratike, e ka bërë partia se nuk e ka marruar dhe s'ka ndodhur ndonjëherë në këtë masë, domethënë mbas 2013. Ajo është pjesa më kryesore e fjalës është masa. Në këtë masë, po ka ndodhur. Problemi është që është përkeqësuar nga viti në vit. Në vend që të përmirësohet është përkeqësuar, apo jo. Në vitin 2012 pati një marrëveshje politike për të ndryshuar sistemin dhe për të miratuar kodin e shërbimit civil, ligjin i cili rregullonte shërbimin civil, i cili merrte parasysh që punonjës të administratës publike do të ishin me statusin civil jashtë politikës. Çfarë bëri Partia Socialiste sapo erdhi në pushtet 2013? Ligji i parë që ndryshoi ishte ky. Prandaj po them që kemi regres, sepse dakord është normale që unë nuk po të them që s'ka ndodhur asgjë para 2013-s. Unë po t'i pranoj, po unë po them që sot ke një regres në të gjitha këto fusha. Jo, unë nuk e thash që është progres, jo, po thjesht e ndjej të nevojshme ta përmendoj që edhe LSI apo nuk e di se çka ka ndryshuar, se ka ndryshuar 3-4 herë emrin tani, edhe ku po ka qenë gjithë pjesëtar të kësaj. Dhe ideja është që siç ndodh gjatë gjithë kohës me këtë të keqen e madhe, se në paktën për këtë që biem dakord së bashku në çdo lloj pike që ta që kemi tani janë ashtu siç janë. E perfeksionojnë ta. Sa më e keq që jetë nuk do donin të ishin, po. Pikërisht, sa më keq që të jetë një ide, aq më shumë e perfeksionojnë ata dhe e përvetsojnë për vetën e tyre. Kështu që mbase mund të ketë sjell dikush tjetër iden, po këta din ti shfrytëzojnë këto pika jashtëzakonisht shumë mirë. Do ishte një rrugë depolitizimi komplet i administratës në çdo shkallë të kësaj dhe a është kjo e arritshme në mënyrën që mos të kthehet me mandatin tjetër, nëse i humni prap? Se ashtu jemi vend numër 2 pastaj. Hiç fër. Shqipëria ndoqi shembullin e Britanisë Madhe për sa i përket këtij shërbimi. Dhe në punë similar civil ishte sekretari i përgjithshëm. Dhe brenda këtij shembulli u krijua edhe parimet, u krijua njëkohësisht edhe statusi, si lëviz nga një pozicion në tjetrin dhe shumë elementë tjerë. Fatkeqësisht kjo gjë u shkatrua komplet. Unë mendoj që janë disa parime për të cilat
duhet bjem dakord. Parime të cilat administrata publike është një nga këto dhe kur I dëgjoj sot që flasim për procesin e integrimit për administrata publike ndjej keqardhje. Sigurisht që ka shumë punonjës profesionist në administratën publike, ka shumë punonjës profesionist edhe në pushtetin lokal, por sot në administratë publike kur çdo që përballet me shtetin më thot mua që 70% administratës nuk di të shkruaj një letër. 70% administratës shtabet politike çfarë mendimi ke për ministrave. atë showin më të shpifur që mua më ka bërë të ndihem jashtëzakonisht shumë keq, jam shqiptar edhe më ka bërë të ndihem I turpëruar kur pash një masë aq shumë të madhe njerëzish, ish artistësh, ish ose pseudo intelektualësh të vetquajtur që dalin edhe kanë guximin aq të madh sa e mbrojnë krimin hapur me fytyrën e vet përpara spakut. Kam djerë trishtim kur kam parë njerëz të detyruar për rrog, sepse ato sot njerëz janë me rrog shteti, që shkojnë dhe protestojnë për të mbrojtur korrupsionin, sepse ajo sot kështu është. Dhe duhet të ndaloj se mund të thuash që ka bërë dhe Partia Demokratike, ka marrë një vendim Partia Demokratike. Kësaj radhe nuk do të thosh atë. Jo, dhe unë po them që është një vendim I partie politike që disa antarë të saj mund shkojnë të protestojnë në gjithë drejtën e tyre. Shkojnë dhe protestojnë antar partie për diçka që mendojnë që është e padrejtë dhe është në të drejtën e çdo qytetari që ta bëj. Po kjo gjëja, dhe kjo është hera dytë që e bën po Erion Veliaj, ka marrë atëherë para gjykatës administrative, merre një vendim për një ndërtim dhe ka mbledh grupi parlamentar dhe gjithë Partinë Socialiste për të bërë presion gjykatës. Ndërkohë që sot ka marrë policin bashkiake, ka marrë punonjësit e bashkisë, ka marrë njerëzit e paguar me rrog, me lek prej tij që të protestojnë përpara gjykatës. Është e turpshme kjo që po ndodh. Dhe nëse më lën, nga që kam qenë në Bashkuar të Amerikës, nuk kam folur dot për këtë çështje, do flas nesër në parlament, por nëse më lë 2 minuta të them diçka për këtë çështje. Patjetër, sepse edhe un kam diçka për të thënë. E kam lexuar dosjen jo të gjithën, me thënë të drejtën, e kam lexuar pjesën më të madhe, ca ishte 360 faqe. Dhe kam ndjekur edhe debatin publik, shumë nga pjesët e dosjes janë bërë publike, ashtu siç I kanë lexuar në portale shumë qytetar. Unë nuk mendoj që I gjithë korrupsioni I Erion Veliajt është ke ato 860.000 euro fustane. Unë nuk mendoj që I gjithë korrupsioni është tek përfitimi I atyre 2 shtëpiave. Por unë mendoj që sistemi që shpjegohet aty është sistemi I ngritur. Ai është një nga njerëzit më të pushtetshëm në Shqipëri. Kushdo që e ka denoncuar ato e di se çfarë bën ai. Mua personalisht kam denoncuar korrupsionin në bashki dhe çështjen e inceneratorëve, unë e di se çfarë kam hequr. Unë që kam denoncuar prishjen e shkollës Sami Frashi, unë e di se çfarë kam hequr nga ai. Që të vendos nga mbrapa media e militante, ke frikë të dalësh nga komentet kundër Erion Veliajt. Ke frikë të dalësh. Dhe sot po I kthehet e gjitha në të kundërt. Nuk është ajo dosje I gjithë korrupsionit ti. Nuk është ajo dosje çështja e inceneratorëve, se I mungojnë buxheti shtetit 130 milionë euro, që ai duhet japi përgjegjësi, pa ajo dosje tregon fytyrën e tij. Ai për të gjitha gjërat që ka akuzuar kundërshtarin, ai ka bërë vet. Ai nga ndërtuesi që I ka dhënë leje ndërtimi ka marrë vil. Dhe këtë akuzon të tjerët, ë? Ai akuzonte kundërshtarët që keni bërë këtë ndërkohë që e kishte bërë vet. Ai ka qenë një gjobvënës ordiner. Kryetari I Bashkisë Tiranës, që I ka dhënë lek me fondacionet bashkëshortes të tij që kanë qarkulluar, kanë ngritur një skem pastrimi parash. Ky është thelbi I saj. Se nuk dua as t'i futem çështjeve se çfarë kanë bërë dhe si kanë shpenzuar ato lek. Po për mua skema korruptive është kjo, skema e pastrimit parave, skema korruptive që ai ka ngritur në bashki dhe kjo skem nuk ishte e vetmja, sepse kjo e njëjta skem ngritën dhe drejtorët e tij. Edhe drejtorët e tij këtë gjë bën. Krijuan kompani, morën lek nga bashkia, I ndihmonte për të marrë pushtetin. Po sigurisht, këtu është vetëm ekspozimi I dikujt që ka qenë brenda Partinë Socialiste dhe ka ekspozuar këtë gjë. Dhe po ta them që ajo është vetëm fytyra e tij, sepse nuk është thelbi I gjës, sigurisht është shumë I madh dhe është përpasa më të mëdha. Ideja që këta shesin jo varse, byrzuluke, bizhuteri etj, unë mendoj që kjo është thjesht një shplarje për të larguar vëmendjen nga çfarë është në të vërtetë dhe për të vazhduar hetimin I mëvonshëm. Kjo tregon edhe degenerimin dhe nivelin e ulët, domethënë ku ato kanë rënë në korrupsionin e tyre, por për mua është fytyra e vërtetë e mënyrës se ai funksionon të Bashkinë e Tiranës. Mënyra e vërtetë se si me ato para I transferonin me njëri tjetër, kishin përfitime personale, me ato para blenin mediat, me ato para mbanin pushtetin, me ato biznesmen, me ato oligark, ato fitonin zgjedhjet.
Do me thënë, është ulëritse të lexosh atë dosje. Ti e di që në komisionin hetimor për inceneratorët, unë e pyesja Arion Velin dhe i thosha ai ke dhënë ndërtuesve kontrata për të derdhur plerat atij, ai më thoshte ti oligarke, se mbron ndërtuesit, le të paguaj ndërtuesit. Ore i ke dhënë pa kontratë, thosha unë, i merr 50 milionë euro. Ku e ke kontratën? Ti oligarke, më thoshte unë mbron oligarkët. Domethënë këtu është çmenduria më e madhe. Gjërat që ai ka për vetë, ai ka akuzuar kundërshtarin. Dhe them unë mendimin tim. Patjetër. Edhe do doja vërtet një vlerësim subjektiv nga ana jote. Unë mendoj që çfarë ka ndodhur sot është një nga turpet më të mëdha të shoqërisë shqiptare. Dhe nuk e kam këtu as me Saliun as me Edi Ramën. Fare. Unë mendoj që ne sot kemi treguar se në çfarë niveli unë, shokët e mi, familjarët e mi, kushdo që të ketë qenë atje, në çfarë niveli kemi rënë. Ne kemi provuar sot që kanceri shoqëror është i vërtet. Ne sot kemi provuar që gjendemi se është dhe pak kështu si deja vu kur flet doktori me që jemi në luftë, po ne sot vërtet e kemi provuar që jemi në luftë. Unë këtë e konsideroj një luftë për masave biblike, është shumë demoniale, jemi në një luftë kundër të mirës dhe së keqes, kur janë persona të korruptuar. Shumica, unë nuk e di njëre fare se çfarë punë bëjnë, ai shumë veta sa vajtën atje sot, nëse janë gjithë punonjës të Bashkisë Tiranës, nuk e di çfarë punë, çfarë performanca ata kanë kur unë e shoh gjendjen e Tiranës sa herë që vi, dhe janë persona të korruptuar, janë ork, pjesë e sistemit që protestojnë që mbretëresha si në foler bletësh, se bletës janë, ata janë grërza, po të dalë ai që mos të dalin me ne të tjerë, me këngëtar, me artista, me figura publike e tjere. Kushdo që ka marrë fonde nga Bashkia e Tiranës. Pikërisht. Dhe ne sot e kemi të qartë, domethënë që është një luftë e hapur, një luftë Wild West, free for all, që në fund të kësaj lufte do dalim ose ne, ose ata në fund. Ose ata që janë të korruptuar dhe duan të vjedhin pak, të vjedh sikur se po se mora unë do marrë tjetri, ose ai që do të vejë të bëj punën e tij e të shkojë tek familja e vet pas pune dhe të gëzojë jetën e tij. Një gjë për mendimin tim që partitë opozitare duhet bëjnë është të kapin këtë frym. Unë nuk jam dakord me këtë frymën, ata janë të kapur, të shkretat ata do t'i heqin nga puna. Po nuk pati individi pak shpirtin e sakrificës, nuk është asnjë gjë puna. Nuk është asnjë gjë puna. Kur Imate ka ato atje janë atë punë sepse e kanë mbështetur, domethënë leje që se kanë me merit një pjesë e madhe e tyre. Pikërisht, dhe janë pjesë e problemit. Unë kam vënë që në diskusin publik thonë janë të detyruar dhe i çojnë atje, nuk kanë zgjidhje tjetër. Zgjidhje ka çdo individ, sepse nuk ka kusur Imat që e ka djalin larg dhe e shikon 2 herë në vit, edhe kur vete në spital nuk e prek njëri me dorë, po nuk nxori asnjë gjë nga xhepi. Dhe kjo është betejë e momentit. Dhe unë nuk e pranoj me këtë diskursin që ata nuk kanë faj. Vetëm që ti mbajmë më të mira. Jo, ata janë pjesë e sistemit, janë pjesë e llumit, janë armiq dhe duhet të dalin nga ai lloj sistemi një orë e më përpara. Në momentin e parë që ne e kuptojmë këtë, unë jam i bindur, mbase unë e kam edhe gabim, mbase jam edhe shumë emocionale këtë pjesë, por jam i bindur që sa më parë ti tregojmë me gisht, të vëmë vërtet gishtin atje ku kemi plagën, atëherë do fillojnë të ndryshojnë gjërat. Unë mendoj që ajo është dhe arsyeja pse shumë veta si puna jote janë larguar prej këtij modeli që bën sukses. Ai model bën sukses, nuk bën puna ndershme. Dhe mendoj që ka një përgjigje të merituar, është karma me thënë drejtën, të momentit të arrestit të tij që u arrestua kur ishte live në televizor, ndërkohë që ishte duke bërë diçka komplet tjetër. Dhe nuk e di se sa gazetar ka sulmuar, nuk e di se sa mbaj mend rastin e Ola Xhamës, e cila shkruante për inceneratorin dhe në fakt edhe më kërkonte edhe mua në informacion e sulmonte Ola Xhamën nga mëngjesin deri në darkë dhe i thoshte që t'i jep materialet Partia Demokratike. Domethënë është shembulli më i shumtuar i politikës dhe sot është duke marrë dënimin e merituar, jo të plot, se ka për të besoj dhënë llogari për shumë gjëra të tjera, duke përfshirë inceneratorët, po është duke marrë dënimin e merituar. E besim se do marrë vendimin e vërtet apo nuk e di, në këtë rast unë mendoj që është bërë një punë e mirë, është bërë një punë në kohë rekord, të them të drejtën pres çështjen e inceneratorëve. Kjo ishte pjesë e një hetimi pasuror që nisi paralelisht, po unë pres çështjen e inceneratorëve. Nuk do jetë plot pa atë çështje. E kuptoj. Kemi besim të faku si institucion?
është gjë shumë e vogël që të kaloj. Tani, për sa i përket SPAK-ut, meqense është bërë një debat i përgjithshëm tani çështja e SPAK-ut, dhe meqense është debati i ditës, a mendoj unë që ka njerëz me integritet në SPAK? Po mendoj që ka njerëz me integritet. A mendoj unë që ka njerëz që kanë presion politik në SPAK? Po, edhe kjo ndodh. A ka njerëz të cilët janë të korruptuar në SPAK? Po, edhe kjo ka ndodhur. Kemi parë informacione që prokurorët SPAK-ut në të shkuarën kanë qenë përfshirë në situata korruptive me grupe kriminale. Po a më bën mua kjo të mendoj që e gjithë institucioni nuk vlen? Jo, nuk është e vërtetë. Unë mendoj që ashtu si në çdo institucion tjetër, dhe në këtë institucion ka pak nga të gjitha. Po mua m'japin besim disa njerëz kur ajo si rasti i këtyre që arritën që të denonconin këtë çështje, ta çonin në fund deri këtë çështje. Dhe ta them unë, di unë se sa i vështirë është Erion Veliaj si kundërshtar. Dhe jam e sigurt ç'kan hequr ato prokurorë ato gjykatës. Të lexoje dosjen, ishte ulërit se fakti që agjentët BKH-s i çonte mesazhe. I çonte mesazhe me agjentët BKH-s. Kryetaria e Komisionit Ligjeve prishte provat, pengonte agjentët të merrnin prova, shkatronte provat, thriste dëshmitarët. Domethënë, a ka rënje më të madhe shteti se sekretari i Komisionit Ligjeve të bëj këtë? Është çmenduri në fakt, është çmenduri. Unë bëra pyetjen më saktë sepse jo më larg se disa muaj më përpara qendrimi i Partisë Demokratike ndaj SPAK-ut ishte goxha agresiv dhe goxha kundërshtues në rastin Berisha. Disa persona kanë bajt qëndrime të ndryshme për rastin Berisha. Unë kam folur pak, nuk kam folur shumë, them drejtën, nuk kam folur në brëndit çështje, sepse nuk e njoh brëndin e çështjes. Zoti Berisha ka dalë dhe i ka bërë transparencën publike të gjithë dosjes, po për mua shqetësues është fakti që kryetari i opozitës në periudhë zgjedhore ishte në arrest shtëpia. Dhe ky është një standard që besoj që nuk duhet të ndodhte. Ajo që po i ndodhte Sali Berishës në atë proces nuk ishte e mirë as për Partinë Demokratike, as për Shqipërinë. Edhe ai është në mes të kësaj betejë, është duke shkuar në fund kësaj beteje. Besoj që nuk ka pasur rast tjetër në histori ku një betejë të tillë në të gjitha frontet, dhe në Shqipëri dhe jashtë, ai është duke shkuar deri në fund. Koha do vërtetoj gjithçka. Kush është në i mirë, sigurisht. Të drejtë, jo. Në pjesën e fundit të bisedës unë do të fokusohesha prapë tek Jorida personalisht. Ndërmjet pikave që janë në fakt të rishtuar dhe të Partia Demokratike, unë shkova tek faqja personale, Jorida Tabakot.pk. Dhe pash disa pika që ishin të renduara atje. Mua më dukën pak shumë si pika për një person të vetëm. Zakonisht, domethënë, pjesëtarët e një organizate politike zgjedhin 1, 2, maksimumi 3 beteja dhe i referoheni si visa apo çfarë? I referohen programit. Okej. Programi lidhet me fushatën e 2021-shit, nuk është përditësuar sepse është programi i mëparshëm, dhe në programin e mëparshëm unë mbuloja shumë, sepse isha koordinatore programi në parti. Okej. Mund të më japësh një vëzhgim pas kuintave me që është akoma në përpunim se cilat do jenë pikat kryesore që Jorida Tabaku brenda Partisë Demokratike do i ketë pishtarët e vet? Unë nuk kam për t'ju shqepur luftës të korrupsionit, po nuk kam për t'ju shqepur, e kam si çështje timen, nuk kam për të vazhduar me shtresën e mesme, dhe unë e mora si spunto nga betejën gjykatën kushtetuese, por e kam në retorikën e përditshme shtresën e mesme, qoftë për taksat, qoftë për nivelin e jetesës, qoftë për çmimet, qoftë për migracionin, e lidh me shtresën e mesme, dhe përpiqem që t'i flas njerëzve që janë përtej Partisë Demokratike, që mund të jetë edhe një shtres gri. Dhe elementi i tretë për mua do të jetë, dhe është diçka që nuk kam pasur kohë mjaftueshëm që ta bëj, por që duaj që të filloj ta bëj tani, business readiness për procesin e integrimit, që do të thotë hapja një diskutimi kombëtar me të gjithë aktorët, partnerët, të gjithë shoqërinë civile, të gjithë bizneset, çfarë duhet bëjmë që të jemi gati për procesin e integrimit. Dhe ky diskutim kombëtar duhet jetë patjetër me kosto, me llogari, duhet të ndihmoj biznesin të orientojë investimet, duhet të ndihmoj investitorën e huaj të orientojë planet e investimeve, dhe kjo është shtylla ime e tretë. Jorida, çfarë është e drejta? Në përgjithësi? Për ty personale, jo në përgjithësi, për ty. Si në jetën tënde të përditshme, si në profesion, si në familje, si
e dallon ti se çfarë është rruga e drejtë. Po disa parime të cilat unë i kam, që përpiqem që t'ja kalojnë dhe fëmijëve, gjëra të cilat unë besoj që mund të jetë e gabuar, mund të ndryshosh mendje edhe në kohë, po që për mua është e rëndësishme sepse ashtu e besoj të drejtën, përsa kohë që nuk cënon hapësirën e askujt tjetër. Po cilat janë këto vlera? Unë doja një vëzhgim pak më të thellë, domethënë që për sa i përket të drejtës, po unë mendoj që vlerat që lidhen me të drejtën, së pari njëherë lidhen me pronën dhe respektimin e pronës. Së dyti lidhen me respektimin e dinjitetit njerëzor. Së treti lidhen me familjen. Së katërti lidhen me respektin ndaj të tjerëve, me lojën e drejtë, me konkurencën e drejtë, mos t'i bësh tjetrit diçka që nuk do që tjetri do ta bëj ty. Pra janë shumë gjëra në aspekte të ndryshme. Unë që njerëzit mund të motivohen, a është motivimi diçka e lindur që e ka një individ i caktuar dhe thjesht mund ta zgjosh në atë moment, apo është diçka që mund t'ja implementosh gjithë secilit dhe atyre që janë në momentin më të fundit? Jo, mendoj që edhe kjo ndryshon me kohën. Së pari njëherë askush nuk lind me disa besime të caktuara, besimet krijojnë gjatë jetës, ndryshojnë. Unë mund të mendoja diçka disa vite më parë, tani e mendoj ndryshe, është çështje pikpamje, po që ta jap dhe eksperjenca, po që ta japin edhe situatat. Po edhe kjo pjesa e motivimit mendoj që vjen me kohën. Sigurisht që duhet të kesh edhe disa karakteristika, disa cilësi që ti bësh njerëzit besojnë ke ty, të motivohen. Në Romën e lashtë, statusi diktator ishte në fakt një status i përkohshëm që i jepej një drejtuesi për 6 muaj për të në një emergjencë natyrore, luftarake etj. Në qoftë se do të kishte rastin të merrej një status diktatorial të tillë, jo në kuptimin negativ si Xhaxhi që ne iku kur iku, në kuptimin romak. Çfarë ishin 3 gjëra që do të bëje në mënyrë imediate për 6 muaj të ardhshëm për Shqipërinë? Tani përpara se ta them, unë kam lexuar librin e Ciceronit dhe ka shumë mësimet që mund marrësh nga Roma e lashtë, edhe nga perandoria romake. Për shembull, më ka bërë shumë përshtypje që Ciceroni pjesët më të mëdha të folurit në publik, sekretari i tij Tirosi, ja bënte e çonte në një breg deti, ku përplaseshin dhe dallkët dhe vinte të fliste. Dhe i thoshte që fol tani dhe mos e humb argumentin, sepse duhet patjetër që ta bizotërosh turmën. Mendoje sikur kjo është turm dhe zhvillo argumentin. Dhe kjo ka qenë një ushtrim që them drejtën se kam bënë herë, por ka qenë një ushtrim që më ka bërë të mendoj që shumë nga metodat dhe mënyrat ato kanë qenë folësit më të mirë publik. Senatorët e Romës kanë qenë folësit më të mirë publik, ato i drejtoheshin turmave atje. Tani përsa i përket 3 gjërave. Gjëja parë një herë, në sferën profesionale apo më gjerë? Ke dorën e lirë, si duhesh ti. Për mua do kisha dashur që e gjithë familja ime që fatkeqësisht sot jeton e shpërndarë në gjithë botën, të jetonte në Shqipëri. Do kisha dashur që të kishin mundësi që ato që kanë kërkuar në Amerikë, në Gjermani, kudo ta gjejnë këtu në Shqipëri. Dhe kjo është diçka që ndoshta ne jemi mësuar që të jetojmë me familje të mëdha, por kjo është diçka që për mua do kishte qenë kryesore. Gjëja e dytë. Un kam një parim për veten time. Dhe përpiqem që ta kem në politik. Merri vendime siç do t'i merrje për fëmijët e tu. Mos merr një vendim tjetër për tjerët, edhe një për fëmijët e tu. Dhe mendoj që është një standard i rëndësishëm që duhet jetë në politik. Dhe për mua kjo do ishte diçka që duhet ndryshonte më njëherë këtë gjithë politikanët. Nuk mundesh që të mendosh ndryshe për tjerët dhe ndryshe për fëmijët e tu. Dhe elementi i tretë lidhet me ato që folën pak më përpara, me hapësirën që kanë të rinjt. Edhe unë kam ardhur re në politik, edhe unë kam ardhur re kur kam ardhur nga jashtë, më është dhënë një mundësi, e kam shfrytzuar, mendoj që të rinjt duhet të kenë mundësi, kudo që duan ato. Patjetër. Unë bëj tani pyetje për të rinjt, edhe do doja një mendim për personin dhe për lëvizjen, të lutem. Adriatik Lape dhe Shqipëria bëhet. Adriatiku më duket shumë popullist. Adriatiku më duket
Unë. Gjithë fjalimi Adriatikut është unë. Nuk ka unë, ka ne, është ekipi. Ka çfarë do bëhet për njerëzit, çfarë do bësh për ato, jo ti. Kjo është përshtypja për mua. Mendon se ka bazament Shqipëria bëhet përveç se Adriatikut? Nuk kam parë persona të tjerë aktiv të më drejtën. Ndoshta unë Adriatikun e ndjek edhe e shoh atë më shumë, po nuk kam parë të tjerë në publik. Mua nuk më pëlqejnë këto politikanët që vetëm bërtasin. Dhe unë kur e shoh, edhe po mos ta shohësh, po mos ta dëgjosh videon ti kur e shef e shikon me një status të acaruar gjithkohës në një alertë të zbërtiture. Endrit Çarbani dhe Pano Sokos janë bashku të heqin të dy nismëthurje. Unë kam respekt për Panon, është një profesionist i mirë, i qetë, ndoshta Shqipëria do njerëz të cilët janë me pak më shumë pasion, po mua më duket një profesionist i mirë Pano. Endrit Çarbani? Nuk është se kam diçka kundër ose diçka që ndoshta ndjek Panon më shumë në lëvizjen e tyre sepse është ekonomist. Edhe argumentat i ka korrekte, i ngjisin, ndërkohë që Indriti fokusohet më shumë te pjesa politike dhe ndoshta nuk e ndjek aq shumë. Mirë, sa janë dhe pro takses progresive, madje. Kështu që keni një ndryshim të fortë edhe pse jeni ekonomista. Shiko, ato janë në Shqipëri mund të jesh edhe për taks progresive mbas një niveli të caktuar. Unë mendoj që Shqipëria sot është për një taks shesh sepse ka nevojë për formalizim të ekonomisë. Po kur ti e ke formalizuar ekonominë, çdo ekonomi mund të mendoj për një taks progresive. Arlind Qori lëvizja bashk. Arlind është pak komunist për mua. Është pak si shumë komunist për mua. Unë e kam dëgjuar kë reforma e arsimit për herë të parë. Më pëlqen se ka mendimet e veta që nuk influencohet nga të tjerë, është i qëndrueshëm në atë linjën e vet. Ka kurajo, sepse e shoh që ka denoncuar, ka bërë disa denoncime të veçanta, po mendimet e tij për mua janë komunista. Agron Shej, Partia Mundësia. Agronin neve folëm pak më përpara, është ndryshe të jesh brenda një partie politike, është ndryshe të kesh një biznes dhe është ndryshe të hapësh një parti politike. Domethënë janë tre gjëra të ndryshme. Dhe mendoj që drejtimi i një partie politike është me të vërtet një sfidë e madhe, sepse neve shohim një pamje në media sociale, të diskutimeve publike, të propagandës publike, propagandës në sensin pozitiv, por partia politike kërkon strukturat në terren, kërkon njerëzit, kërkon një angazhim të jashtëzakonshëm që të flasësh gjithë ditën me to. Dhe mendoj që do jetë një sfidë e vështirë për të, po unë uroj suksesa. Altin Goçaj, Aleanca Konservatore për Shqipërinë. E ndoq Altinin që thoshte që nuk ka arritur dot akoma të regjistrojë partinë. Dhe akuzonte Turmetanin për këtë, nuk e di për çfarë arsye, po akuzonte këtë. Edhe Altini nuk mund të kesh shumë kritika për të, por është i qëndrueshëm. I ka ato besimet e veta dhe idetë e veta të paluvizura në 15 vitet e fundit. Pyetja e fundit nga miqtë e podcastit është nëse Iria Tabaku në një univers paralel do ishte brenda Partisë Socialiste, po me të njëjtën mendësi që ka tani, si do ta bënte opozitën brenda partisë? Po nuk ka asnjë univers paralel që kjo gjë ndodhi. Fare. As paralel, as në botë tjetër, as në asnjë realitet tjetër. S'ka. Unë jam Partinë Demokratike, do jem Partinë Demokratike gjithmonë, për besimet që unë kam, për mënyrën si jam formuar, për kontributin që kam këtu, për eksperiencën që më ka dhënë kjo parti edhe për mundësitë që më ka dhënë, sepse me të vërtetë më ka dhënë shumë mundësi. Ku është Shqipërinë pas 10 vitesh? E kam shumë të vështirë që ta parashikoj, sepse ka një rrëmuj shumë të madhe këto momente. Por sigurisht që pas 10 vitesh unë Shqipërinë e shoh me një brez të ri politikanësh dhe e shoh jo në Bashkimin Evropian, në ndryshe nga propaganda e qeverisë, dhe e shoh në varësi të momentit që neve po kalojmë sot, se do fitojë e mira apo e keqja siç the ti, dhe unë jam e sigurt që shqiptarët do zgjedhin të mirën. E shoh një vend që ka gjithë mundësitë që të jetë aty ku i takon. Po vetëm ku e shoh pas 10 vitesh? Unë nuk e di do merrem gjithmonë me politikë gjithë jetën apo jo. Unë nuk e di a do të jem e angazhuar publikisht politikisht, po e sigurt është që mendimet e mia nuk më ndryshojnë, e sigurt është që unë jam gjithmonë kjo që jam. Dhe në qoftë se do kisha një mundësi që ta mbyllja karrierën diku, do kisha preferuar që ta mbyllja në akademi. Doje për fëmijët tu të merreshin në politikë kur e plotësojnë moshën? Duaj që ato ta zgjedhin vetë.
Neve përpiqemi që t'i mbajmë Normalisht. jashtë politikës. Neve përpiqemi që t'i mbajmë jashtë politikës, mos t'i influencojmë. Përpiqemi që mos dëgjojnë emra politikanësh në shtëpi, ato i kanë dëgjuar në shkollë, sepse nuk i kufizon dot. Unë i kam folur për punën time, i them se çfarë punë bëj, kanë ardhur në parlament, ato e kuptojnë politikën të lidhur me mua, nuk e kuptojnë në përgjithësi. E kuptojnë të lidhur si një punë për mua. Dhe më thonë, bilet që është kjo puna që vetëm fletë. Po, nuk i shoft në politikë në të ardhmen. Qartë. E tani për mbyllje, kemi pak limonad, është një lojë që unë bëj gjithmonë personave që i ftoj, që mos u mendo. Është kafe apo çaj? Kafe. Fanta apo Coca-Cola? Asnjërin. Grida Duma apo Josefina Topalli? Të dyja. Top Channel apo TV Klan? Asnjërin. Netflix. Shkodra apo Vlora? Shqipëria apo Kosova? Të dyja bashk. Greqia apo Italia? Italia. Italia. Vota e diasporës apo vota e brendshme? Të dyja. Dyja. Dhe e fundit fare, antare e Partisë Demokratike deri në momentin e daljes apo së shpejti kryetare e Partisë Demokratike? Antare e Partisë Demokratike deri në fund. Nuk ke dëshirë të drejtosh Partinë Demokratike? Nuk ka qenë dhe nuk është në ambicjet e mia. Sigurisht që të kontriboj të punoj për të patjetër, po kjo s'ka qenë ndonjëherë në ambicjet e mia. Po ata që janë ai shumë simpatizantë do donin vërtet që Iulia Tabaku në fakt të kishte akoma një fuqi akoma më të madhe se sa tani. Po t'ja lëm kohën kohës, unë jam akoma e re. Besoj që kam kohën. Njeriu piqet, fiton eksperiencë, nuk ka pse të marrë gjitha gjërat më herë. Patjetër, Iulia, po ti njeh brezi im, ne i duam gjitha gjërat tani. E kupton, në këtë moment. Ka kohë. Iulia, unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë, shpresoj të jesh ndjer komforte në këtë bisedë miqësore, pavarësisht se unë ngeca disa herë, kisha edhe unë pak emocione në fakt. Kaloi 1 orë 30 minuta dhe unë tani po e shoh. Shumë faleminderit ti edhe ndjes që neve mezi organizuam këtë bisedë, shtym disa herë, por më në fund e realizuam. Faleminderit ty për kohën. Faleminderit dhe gjithë të mirat. Gjithë mirat, natën e mirë, ju pafshim. Buqim në bu, CHI, bu, CHI, podcast.